Fillojmë tani bisedën tonë të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti gazetar. Urdhroni, ju lutem, flisni. Po, sigurisht që unë si qytetar thjesht nuk mundem të hesh përballë këtyre problemeve që bashkëjetojmë çdo ditë në çdo rast, në çdo moment. Cili është problemi? Ku do fokusohemi sot? Problemi kryesor është që gazeta shqiptare gënjen çdo ditë duke thënë 4000, 5000, 9000 të përdekur politik marrin kështin e tretë. Unë kështin e tretë, si trashëgimtar i parë, e ka marrë që në 2017. E po ka të tjerë që nuk e kanë marrë, janë ata që janë për listët, që në zirë qeveria, po. Ata s'kanë dokumenta i dashë gazetarë. Pikërisht atë informacion jep gazeta, pra ne lexojni në brëndësi gazetën. Ja u ka djekë sigurimi i dokumentat atyre, ta si do presë unë, më mi qeveria, jo, nuk është kjo. Qeveria nuk ka lek, ne e dim sepse lekët tona i merë bëgjeti, i marë tendret e tjera të humbërën në përgjukatën në tërkomtare. Êshtë kjo selbi i qeshjes dhe jo ajo që thotë Gazeta Shqiptare. Gazeta Shqiptare reflektonë, jep informacione me vendimet e qeveris. Jep informacione, po informacione nuk janë të sakta, janë të... Janë në vendime, informacioni që jepet është vendimi qeveris. Janë të pasak i njënë këtë qeverit... Ju lutem, lezojni në brëndësi para se sa të arini në konkluzione të gabuara. Dhe një problem tjetër ka. Po, flisni. Më vjen keqë që Partia Demokratike po të coptohet. Unë i them Salim Berishës të hejtë duart nga Partia Demokratike, sepse Partia Demokratike është partia e popullit. Partia Demokratike është një vlerë. Pa partinë demokratike nuk mund të ketë demokraci, nuk mund të ketë liri. Pa demokraci, është habitshme që kur Amerika thotë nuk i njohim non grata, atëre këy po krijon një parti non grata kundër Amerikës. Është shumë habitshme, zotë bashkim. O, unë i them Saliu, largovo Sali, mjaft po shkon 80 vjeç. 30 vjeç Shqipërinë e sollët e bët lëmsh, e bët kokrëthrime, i larguat shqiptarët, po shkojnë shqiptarët nga koka këmbët, sepse nuk e gjenë vetën atë dheu në tyre, o zotri, pa drejtësia, pa siguria, pa barazia, po pse më ty t'jesh milioner dhe hapuk me Lukë Florini dhe unë që kam punuar një gjysmë shekull e kam thënë shpesh të kju, hapuk me Lukë Alumini, zotot kjo, unë marrë një pension 150.000 dhe ti me një pension 1 milion, kjo është pa barazia. Prandaj, shqiptarët nuk do të heshtin për balë kësaj, pa drejtësie, dhe këte ka sjenë Salim Berisha. Largohë Salim Berisha nga dheu, ikë. Qartë dhe mendimi juaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjesi. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Unë të tam vetëm diçka. Po. Në gjohë se Amerika e ka... Në qovë se Amerike e ka me gjithmen, je dëmësh por Sali Berishën, unë nuk kom pas fije në besit, edhe e kom që gjendar dëkomtar të gjithë popërit, me gjithmen pas ka demokraci. Largimi i Sali Berishës nga kje fjolltore, kje po dele silët në për Shqipëri, si e kufoma, është mërzia me madhe një popëri që ishko mbrapa. Një njëri u hajtu vetëm në diçka të tamë. Po të krasësh, qeverisin e Sali Berishës, po thuj se 50% e zonës Veriut, është mil arra e gështenga, sot hajde shife. Të vinë të vërvegën shteti, aktualisht që është, në që kësa është një rranjë, komplet jenë hajdut, edhe atë hajdut i shkejnë mra për Sali Berishës. Qartë edhe me nimi juaj, për mos i fyni njërësit në bindjet e tyre, apo jo? A, ndë, njo, nuk është e fyrje. Vazhdojmë me të tjere, të tjere. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Ju lutem flisni. Detyrohemi të presim dikë tjetër, të tjere. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Dasmi qik për pensionin ti. Po... Qa do bote? Ja, sot në gazetën Panorama, kreu Institutit Sigurimeve Shëqërore Astrid Hado spjegon se sa do të rritën realisht pensionet në bugjetin e vitit arshëm. Ka një faqe të tërë gazete, ku a i spjegon të gjitha planifikimet në bugjet dhe qëfar do të bëhet. Unë ju falenderoj dhe juve
që përgjigjen në kësaj pyetje e kërkoni pikërisht në emisionin ton. Dhe falenderoj gjithashtu dhe kreu në Institutin Sigurimeve Shoqërore që jep sqarime pyetjeve që ngrenë qytetarët këtu në emisionin ton. Urdhroni. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Mirëmëngjes. Të përshëndes për emision, të falenderoj për emisionin, për sjelljen tuaj në emision e për gjithçka tjetër. Më bëri përshtypje, zoti Bashkim, një artikull gazete ku thoshte nëse Berisha vjen në krye të Partisë Demokratike, drejtimin e merr parti, merr drejtimin e Partisë Demokratike të falin Partisë Demokratike në Grada. Shprehimisht nuk është thënë ashtu, por është perifrazuar. Shprehimisht është thënë që ne nuk takohemi dhe nuk ulemi me personat non grata. Edhe atë e kuptu më parë, por në artikull dëgjova këtë. Tani një parti demokratike se nuk do t'i bëj moral, asha nuk ka ata që ka merit, që përmbisi diktaturën 90-ën, dhe këtu kërkohet t'jepet prioritet partisë punës, partia Rilindjes që sot ose partia socialiste që në vitin 91 ndroi. Jo, më fal, ambasadorja dje nuk ka thënë që një parti e të drejtuar nga Lulzim Basha nuk do të ulen me të, nuk do ta kem partner. Jo, tha për edhe këtesa, për nëse e merr Berisha, ne me personat non grata nuk ulemi, tha. Po nuk ulemi. Pa. Edhe këtë po punë zëvan artikull gazetës, megjithatë do të marr këtë parasysh tjetër. Mirë, po këtu do të them këtu, zoti Bashkim, që nëse më dëgjon. Po, jo, dëgjoj. Tani mu më duket, nuk duhet mbrojë as Berisha kërkon, vetëm të drejtën, zoti Bashkim, timi 100 herë për këtë. Se unë them dhe këtë. Partia Demokratike është Berisha, Berisha është Partia Demokratike, timi sinqer. Ne po kështë dhe shkrova foltore. Ne kemi besim të Berisha, timi sinqer dhe kohë më shpresht e kajtë. Por ju këtu lobimet se këtu më delë mua, tani sikur me të vërtet sora si se zdur të besim dhe Berisha këtu, mi po më delë me të vërtet sora si ka dorë për prishën demokratisë shqiptare dhe gjithë botën. Se nuk ka mundësi kurse si, të thosh shqiptarëve, ju rikim se hari barë, partisë demokratikë ose demokratëve, nëse Berishën e mështesi. Kjo për mua së të bakim, të imi sinqerë, të imi sinqerë, së falja zjerin tim të moment, gjerë ma të vokë që duhet kështë bon, ju rikim, falje publike për fjallin që ka thënë, që të hajnë barë në shqiptarë, dhe bëmë hangëm 25 vjetë së të bakim barë, jo të nësë të ju rikim, ha, më barë, pra gjerë ma të vokë, duhet kështë bon që kërkujt e falje publike, dhe për mendimin tim, Jurikim do të shpallet nën grata, nga shqiptarët, nga Shqipëria, të paktën. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni mendimin tuaj. Vazhdojmë të sillim realitetet tona me zërin e qytetarëve këtu në emisionin ton Koha për të zgjuar. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes i Bashkim. Urdhroni, lutem. Flisni. Kam dëgjuar një emision të datës 4/9/2021, apo jo? Të 4 nëntorit, për shfarë për të fjale e emision? Ka telefonuar, ku ka telefonuar... A, keni telefonuar ju? Jo, ka telefonuar një zonë këte nga Vlora, po së të jemi pak realist, jo të tëra gjëra së tuen aty janë të vërtetë. Po sigurisht, ato me përkojmë verifikimet në teren, gjithmonë, pa. Shëko, zonja vërtet ka 2 fëmija autik, po asnjë për momentin e vetëm nuk është dhunuar, asnjë për momentin e vetëm nuk është keq trajtuar, por kundërshtim i kanë dhënë ndihmën e shpejtë të tëra organet kompetente. Ajo mban 2 fëmijë të djalit peng, kanë ndjeku nusën e djalit, ku e kanë ndjeku nusën e djalit, madje edhe i ka keq trajtuar. Ata fëmijë ajo i mbyll me pula të brënda. Po dhe për çfarë ankohej zonja atë ditë? Që nuk e ndihmon policia, nuk e ndihmon shteti. Ju mendoni që ndaj saj mbahet një qëndrim i drejtë? Të mbahet një qëndrim i drejtë, se tani vërtetun ju jeni gazetar, po nuk mund të ankojnë të tërë mileti, se më teket mua për shumë. Jo, nëse, njërzit ankojnë në atë që përjetojnë, kështë drejta e tyre, sigurisht për to, pasaj gazetarët tanë bëjnë verifikime, ne bëjnë verifikime për qështë që ndjekim. Po, unë tjeshe e dëgjova dhe nuk jam dakord me zonë. Në regull, ja pikërisht dhe ju vetë, pëthoni ju një mendim që sigurisht... Është një grua problematike,
plastike, ku shanë dhe ofendon dhe fëmi të mitur, u thot o i biri, më falë nuk e sem do, se më dëgjon një populli të. Besoj jeni dhe ju dakord që dhe të gjitha këto që thoni ju, duhet i marri me rezervë dhe për t'i verifikuar, apo jo? Po, i verifikoni, nuk po. Është rraur. Unë ju falenderoj dhe juve që si një reagimin tuaj, sigurisht ju jeni veti përzgjidhni se çfarë do të thoni para publikut dhe ato gjëra që vinë këtu meritojnë sigurisht një verifikim në realitetet tona. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Presim dikë tjetër atëre. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, flisni, lutem. Jemi përballë publikut. Është problemi janë gjithë të tablet me këtët me rësekës. Edhe njërë, si është problemi? Janë vjedhur të tablet po? Në këtët me rësekës. Janë vjedhur? Janë lajmëruar ministritët të tëra. Janë vjedhur bletës e se të gjova mirë? Janë gjetur bletër, janë njojtër, janë fotografuar, janë rojtje. Kanë tre muaj, s'po hedhë njëri dorën. Më falë, zotri, se s'po mërë vesh, qëfar ka ndodhur me bletët? Po i ka vjedhur njeri, më. I ka vjedhur, po prapë në e thoni, unë ju pyta, ju nuk më thakë. I ka vjedhur dhe i gjeta, unë i njojta bletët, janë në rojtje, edhe asë një nuk më ndëmonë. Pra ju kanë vjedhur bletët dhe askush ju kanë ndihmuar për t'ju rikthyer. Në qytetin e Rrecës. Kolonjë. E qartë, e qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që sjellni dhe ju shqetësimin tuaj, sigurisht vjedhja është një gjë e dënueshme. Urdhroni. Ja. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes me bashkimin tuaj. Po bash po flasim, urdhroni. Po, të bashkimi është në ashtu bashkë. Apo po zgjoni veten televizor se ngatrohemi. Po. Faleminderit zoti bashkim. Urdhroni ju lutem. Është problemi për të bërë një fakt konkret edhe që mos e të merret edhe si kontroll ose ashtu. Më bë përshtypje sepse duke bërë aluizmin më del harta e vjetër me mbi vendosje që mos më duket nuk është normal, është dokument zyrtar. Pra nuk bën korrigjimet, po vazhdojnë akoma me mënyrat e vjetra. Më bën shumë përshtypje. Pra ju keni bër legalizimin dhe del por harta nuk është reflektuar në hartë, thonë ju. Nuk është reflektuar në hartë, plus janë edhe shumë gabime të tjera, duke sigurisht ajo sjell probleme në një moment të caktuar. Po, një dokument zyrtar që duhet të jetë me gjithë gjërat, me pikën, me presën, çdo gjë të tjerë. Sigurisht. Në rregull. Edhe më bën shumë përshtypje, po ne bëra këtë si. Jo, bën shumë mirë që denonconi këtë fakt, sepse sigurisht duhet të reflektojnë në dokumentat të gjitha veprimet që bëhen. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dashkim. Urdhroni, ju lutem. Dhe foli me ju. Po. Për mendimin tim. Po. Për Berishën e kanë gjerë në ngrada gjoja ambasadorja amerikane e lidhë me Sorosin dhe Ramen. Këto e kam dhënë dhënat Amerikës, që i ka fajt Amerika, i ka fajt ambasadori Amerikane, e lidhë me Sorosin, dhe Ramen i kam qëtë dhënat, dhe ajo do të shpandët në nga rrëra. Qartë. Qartë, vazhdoni. Jo, kjo është vetëm këte deshat. Po dhe unë ju falenderoj që këto që deshë të thoshit, e thëtë të dhe ndatë me publikun. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni. Urdhroni, lutem. Urdhroni, lutem, flisni. Presim dikë tjetër atëre. Mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes. Flisni. Flasim nga komuna njësi administrative Fier. Nga? Nga flisni? Vajtëm ka qëko? Nga po flisni, thëtë? Nga një shati Fierit, nga primjeri njësi administrative e Fierit. Po. Po, vajtëm ka qëko? Po. Dhe vajtëm ka që vjetë në qjellë të hapu, në kasollë. Po. Me një fëmijë të sëmu. Po. Dhe, kur ka arë puna, e kam takuar
zotin Armande, që ju kini bërë të mundur një lidhje me mua. Po? Dhe, ku më ka thënë, gjeje një shpime që razoj, që ta pakuaj. Si fëmi e tani, i vdike dhe babaj. Ku ka shpime 50.000 lek në firë? Të ma gjeje zotin Armando mua, që është do jetojnë, dimrja qërë, me të mbledhën bidona dhe roju një nënë 51 vjetëse. Kem për djalit jo, gjeje jo, tutje tu jo. Qysh do veprojt me ne fukarejnë? Edhe sa do zvarrit e minere këshu? Edhe sa? Qa bje jasht, bje brenda? Pa dyër, pa dritale, pa asgje prej gjeje. E ka parë kur e plaku, e erdi e pa, ne erdi keqsa. Do të ndimojnë, po urdhëro, iku në ndori. Po vjen dhjetori, po vjen janari, tërbeharit, muskonja, miza, dreqe, shejtan, dimrit. Ku do vemi meneve? Se në ka bajtë tursika njësë më zëti bashkim, ku do vemi me? Po u bë kaq vite, nuk gjetët një zgjidhje dot? Absolutisht më në zëti bashkim. A nuk morët iniciativën vetë për në një zgjidhje tjetër? Asë një gjë nuk mashu, le që nuk e takojmë dot, kuretarin e bashkise ka që pa mundur që nka, kam bërë një shkresë atje që qa halli kam, qa problemi kam, kur mua nuk më vjen asë një që të mashikoj, kur erdi krye plaku një vizë që e pa o më vjen keq për styja. Po urdhëro mëre, ku jam unë? Ku dë vete me? Ku do vete me? Gjithë të dimër që do dhvi, ku do të vete unë? Ti imaginosh jemi në muaj në ndorë. Fëmijës nuk po i bëj do të një nuk gjellë. Me qa pja bëj? Kja bëj një gazin që unë... Po sikur të komunikonit për sëri me kryetarin e bashkisë? Po nuk komunikoj do të më zëti bashkim. Një pi numrin e telefonit të tim, ta ja apur... Jo, në nuk bëjmë i do të nërmjetës në këtë mënyrë, ne sigurisht bëjmë interpretës dhe rituaj, po jo nërmjetës, sepse ka organe shtetërore që të funksionojnë në të drejtim. Nuk e takojmë do të jo vetëm unë, po të gjithë... A ju ka dhe një zgjidhje që të gjeni një shpi me qera, apo jo? Më zëti bashkim, unë fare mirë, janë disa që më ledhin si puna ime, edhe ku vjen puna, zoti kryetar, ja u ka gjetur një shpi, ja u paguan ai qiran. Tani, mua pse? Po dhe ju ka thënë e që ja paguan një shumë të qiras, apo jo? Po më ka thënë gjej një shpi me qiran me 50.000 lek, po hajde ku ka këtu me 50.000 lek, më zoti bashkim. Ku kanë firë me 50.000 lek? Janë nga në 100, nga në 120. 50.000 lek kam përshqive në ju letëson pagesën, sepse pagesën duhet të bëni ju në shpinë me qera. Unë ju falenderoj si të qofë që s'ilni i këtu shqetsimin tuaj, janë probleme që nuk gjenë do zgjidhje me një telefonat, nuk gjenë do zgjidhje me një komunikim, janë problemet e varfërisë të qytetarve të cilët ndoshtë të kërkojnë disa politikat të tjera për të zhdukur varfërin, jo tek një individi vetëm, por tek një kategorie tërë sociale. Urdroni, më mëgjes. Më mëgjes, do t'i. Urdroni, lëtëm. Ja, më lidhje me Sali Berishën. Urdro? Më lidhje me Sali Berishën. Po? Sali Berisha është njëri u mëjë korruptuar, që është përduar në 30 vjetë. Sali Berisha i dhe që s'me një tot jetë kërët për dërë. Po? Po me një tot jetë të kësa dohet ka Shqipëria si e këta, po të vetëgjikohet në Amerikë. Sali Berisha ka gjithë në tëra pistike që ka ndodhë në këtë. Nëjse, mos t'i bëjmë gjyqin këtu, a? Jo gjyqin, nuk t'i bëjmë gjyqin, e të kërë faktë, si që njerëzit flasin janë simpatizant dhe flasin me... Po, janë dhe simpatizant dhe jo simpatizant në të njëtën kohë, kështu që e mira është që të mos jelim tu pasionet individualet të se cilit, por të bëjmë analizat serioze për qëfar në dhe shëgjërin tonë. Unë ju falenderoj dhe juve që s'jeni dhe ju me ndimin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni, më mëgjes. Urdroni, ju lutëm, flisni. Më mëgjes. Zoti bashkim. Po? Jam dakord me këtë parafolsin që foli për para. Po? Edhe më bënë që di pëse thonë që mos bëjmë analizat kota, për bëjmë analizat të vletë. Analizat serioze, të mënë shura, po. Analizat kemi fjallën, se ne nuk është së në përët njëri. Problemi shtrohet që Sali Berisha, jo që duhet largohet nga Shqipëria, ti ku ta qojmë në event, ku të moraj ditë e tia të varosët gjukunit, po nuk ka vend për varrim të në Shqipëri. Edhe njerëzit i shkojnë mrapa, nuk e marrë vesh, nuk e kuptoj, edhe për nëjë tash janë dakord me këtë parapolsi. Qartë dhe mendimi juaj, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem flisni. Po.
Dhe unë për Sali Berishën e kam. Po, të gjithë sot që në mëngjes me Sali Berishën do merremi. Urtroni. Po, bëjmë bashkë ndaj. Si këtu këtu e kanë bërë vetë. Po, flisni. Sali Berisha nuk ka se po e po e sulmon njëri, ai po sulmon vetveten. Ai më sepse të hiqet dhe të rrihet qetë. Të shikoj hallën dhe punë veta, ai po i tërë punë të tjera. Me Sali Berishën në 90 kemi ardhur në pushtet, por ama mos harrojmë se me Sali Berishën është arritur pyjet, malet, fushat, kodrat dhe qytetet. Sepse ju besu gjithë, e gjithë Shqipëria dhe gjithë populli i besoi Sali Berishës. Dhe Sali Berisha arriti sa i nxori çime flak Shqipërisë në 97-ën e ndëshkoi shqiptarin e shkret sa që i mbyti në det i mori pronën i mori jetën i shkatërroi. E para, e dyta, bas gjithë të shkatërrimeve, me ligj, me men në kokë, ka shkatërru pronën e pronarëve me ligjë 7501 komunistë të ramizalistë. E treta, Sali Berisha, edhe pse u kthye në 2005 nuk zuri mend. Dhe ai sot e përdor si vegël ti pronë të ti Partinë Demokratike për ta shkat, për ta majt dhe për ta pas simbuloj. Kjo nuk është e drejtë, ne demokratët kemi luftuar për të dhe kemi luftuar për një Shqipëri më të mirë dhe jo për Sali Berisha. Qartë edhe mendimi. Po figurën Sali Berisha. Sali Berisha duhet të thrasë me një demokratët nuk i kanë asnjë borx, këto gjithë demokratët e ndershëm të praktikojnë fortoren tur për ato letra që ka qurë mam, jo në rrugë zyrtare, por i ka qurë këtë, dhe shfatëmo si ku mos ishte një ditë kriministë dhe presidenti vendit. Qartë. Mas një vidikin, ajo një shumë mirë, po ka stile i bërë... Qartë, i vëm një pikë bisedës, 2 minuta kemi. Urdra? Ti vëm një pikë bisedës, 2 minuta kemi. Po, atëre, unë edhe njëherë, stoj të gjithë demokratët, medjat, publicitarë, të jetë kundra vendimeve që ndjerë Sali Berisha. Qartë. Juaj, vazhdojmë të shfryzojmë të minutat të tjera që kemi për realitetet tona qytetare. Urdroni. Mirë mëngjes. Zotë i bashkim. Po. Qëfar dhe botë me ne invalidit para dhe të republikit i me kështë arkitetuar që në 87. Për qëfar konkretisht e keni fjallën? Për rrugën. Për pagesën? Për kina takon. Po, sa paguen jo? Invalidit janë arkitetuar para 87. Po? Nuk për marrë më shregu nësa rrugë që tim pas marrë. Për që 200.000 lek vjetra, ku pas marrë 13.000 lek vjetra. Qartë. Dhe, ma të kohë ku pas marrë 13.500 lek vjetra, minatorë, tani marrë 200.000 lek vjetra. Qartë. Sëpse, nuk në jepët ajo që nga 2004, nga 94, e mrapa, honë që do lëgëritën nga, po në 94, si do veprojtë me ne. Andaj kërkoj të njërmi qëkjore, dhe shtetit që kohët dhe ne, invalidit që imi palizuar para 94 me një nusërim politiku dhe këtimi. Po ju përfajsoni një shëqat, apo jo? Po, kemi njërë... A keni kryuar ju lobimin e përstatëshëm për të bërë të gjitha ndryshimet në legislacion, në vendimet për të qështje? E kemi shkuar në institutë qimi qëkjore, kemi bërë letër kërministët, kemi bërë letër Ministrisë Finansës. Po? Po, dhe presim. Prit, nga kanë thënë, do shukëm sa do shukëm nesër, atë një gjënë të gjërë nuk e të bëjt e i tani. Qartë, pra e jeni drejtuar institucioneve shtetërore, qeverisë? Po të pashim. Po? Dhe karburantin e kemë marrë 70.000 lek, kur ka qenë karburantin 60.000 lek vjetra. Po? Dhe tani, ligji ka dalë 93 për karburantin. Po? E invalidve. Po? E qenë 60.000 lek litri, dhe ka shku... Ka shku 600 lek litri, marrë po 7.000 lek vjetra. Ta një po shkën 1.200 lek litri. Pra vendimi ka dalë me një shumë të caktuar dhe jo si pas me litra? Jo, ne ki pas marrë shumë në lek 7.000 lek, si që njëmi. Qartë. Si që njëmi 1.000 lek litri, si 2.000 lek litri. E qartë. Pra duhet të ndryshojnë këtë gjërë në varësi dhe të tregut. Unë ju falenderoj që silni dhe ju shqecimet e shëqadës që përfajsoni. Urdroni, mirë mëngjes. Alo? Urdroni, lutem, flisni. Përshëndetje. Unë me gjithë se jam një pensioniste tashi, po problemi është sepse neve jemi naftësarë dhe naftësarët kanë një problem që sot ata që dalin në pension
marrin rroga super nga 300.000 lek, nga 400 për pension, ndërsa ne që kemë hajka e naftës, dolëm nga 150.000 lek si ata fshat. Pra pa, ju keni dalë me sa kuptoj për para se të krijojë statusi naftëtarit. Dhe tani nuk keni përfshirë në skemat e pensionit me status? Po, e kapëm edhe ato dhe morëm nga 30.000 lek se i cili, por ja vajtëm 180.000 lek. Pra ka diferenca midis pensioneve për para statusit dhe pas statusit të një? Dhe i mase, me që këto gjera janë dhe flitet shumë për pensionistët sepse janë të rrugës që s'kanë njëri mërë në familje, të barazohet pensionit si këta sot edhe ata këto të bëjke verria për naftarët dhe për pensionistët. Qartë, unë ju falenderoj që kërkesën tu e je bëni publike këtu në emisionin ton. Urdhoni. Përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Bashkim. Po. Urdhroni do të. Me Sali Berishën do të flisja pak. Po. Ashtu. Atë që i bëri Shqipëris Ahmet Zogu dikur, ajo ka dalë skarco. Sepse edhe kur Leka Zogu erdi në Shqipëri që ishte e drejtë e tija në demokraci, Sali Berisha e përzuri nga Shqipëria. Po? Ashtu. Kurse, ato që i ka bërë Sali Berisha Shqipëris, ky popull duhet të mendojnë vetëm kaq. Kush urdhëroi avion për të sulmuar jugun? Kush i nisi tanket drejt jugut? Ka shumë e shumë e shumë e shumë të tjera. Atëre, që bën këtë popull që i shkonë mbrapa në këti Berishe, këti mëkatarit të këti vendi të mrekullueshëm. Qartë, ju faleminderit për kaq që më dëgjuan. Faleminderit edhe ju që sillni mendimin tuaj ashtu siç e keni, shfrytëzojmë edhe këto pak minuta të tjera që kemi në dispozicion. Urdhroni. Po do të flas me burrin. Po urdhroni, flisni, jemi drejt për drejt me publikun. Faleminderit. Unë kisha dëgjova një nan para tyne para folësve të cilët janë komunista të vjetër të paguar janë këta. Që dalje në flasin atë kur nuk është gjenja mirë e popullit shqiptar, gjenja katastrofë dhe të tregoja jo nane vjetër dhe të pëlqej si gazetar që durove ta një gjojsh dhere në fund, i cili, e cila po qandë një halë një nane vjetër, një nane re, ose nane gjo kategorie që qoftë, që jam i jashta me mitë, kam këtë problem të rëndësishëm për ekonomin, nuk me vjen kusht e kam pikën mrena, kërkon kryetari i bashkisë dhe nuk e takon, kërkon të takoj dhe nuk e takon, se s'është intelektual ai, e ka vendosur jo intelektual, është njëri kotë, se me e merë një fatin një gru në Shqipni, një person femen, duhet të trajtoje, duhet të presin në zyre, duhet të jajapjat përgjigjën e duhra i kryetari bashkije, që është një skandal dhe po të dëgjojnë mirë populli këta persona që po flasin qajnë halin e Sali Berish, ku të cilet janë të paguar dhe kanë marë ato pare të tërmetit, ato pare të djerësës tjetërit, atë mundësi që ka pas për të bani dokumentacion e ka marë në përmes bashkijës, në përmes personave hajduda të cilet është turp me e folë se nuk duhet flasë. Nuk duhet flasë, nuk e kam idenë që nuk e kam si person që flasë për hajdudin. Hajdudat kanë dalë haptas dhe po e marin dirësin e shqiptarve pas një loj kriteris. Me vjen ka shkesh për atë nanë, atë motër, atë njeri që ankohet të këti dhe nuk ka e nuk kesh farë të bashti. Asë unë, asë njeri. Sepse ankohet me këtë arsye. Pra najë. I të regoj këtyne parafolësve se kjo gjenje o do të qëndrojmë që të vdesin këtë shqiptarët ose të ngrijen e të morin të drejten e vetë shqiptarët. Të ngrijen orë, ngrijen. E të qajnë halët me të gjithë popullin. Të vinë edhe ata me në emërë. Si është mirë popullin shqiptarë kur ka 100.000, 100.000 lek. Ja, është skandal. Zotë gazetarët, falenderoj. Faleminderit edhe ju që si një mendimin tuaj, ashtu si që keni. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Zoti Bashkim. Urdhroni, lutem, flisni.
në lidhje me Sali Berisha. Po? Do e fiksoj ati si Dursaku vjetë që je. E, komisariati i policisë që u prish në Bopallate, a i bo një qëllë Sali Berishës? Në Tiranë, te komisariati numër në Alitem, a i bo një qëllë Sali Berishës? Sot me shiti makinë me i notarë, a do e rëmbësët, a ka ku qëncionin në qëllë Sali Berishës? Sali Berisha duhet t'i i si El Chapo, duhet të kësa dohet në Shqipëria të shkojnë Amerikë dhe të gjykohet për të aktive që i ka për këti vendi. Dhe prokuroria të vetë lëviju e dishovi së të gjo. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që s'ili dhe ju mendimin tuaj, jemi në 2 minutat e fundit për ditën e sotme. Urdroni. Urdroni, lutëm, flisni. Mirë mëngjes. Sali Gaddafi, të hapët një grope madhe, futët Saliu, futët i rije, futët i biri Saliu të bije Saliu, e të mullohën me dhe, të vdeshët si Gaddafi, qëni, biri qëni. Qartë edhe mendimi juaj dhe mënyra se si e silni atë. Urdroni, lutëm, kemi një minutë kohë për një telefonat të fundit të shkurtër. Mirë mëngjes. Se kërë rashje, pas minuta. E një minutë kemi në dispozicion, flisni. Jeshtë me full për punën e qëtërën e gjithë, si dërzunat a, që me fanë, letat të partijet e muratike. Po? Unë me të vërtet, fatar staku, si bëj, e sakë, dhe jam si punë në qytetarë digital me Sali Berishën. Duhë t'i bëj thirë e Sali Berishë. Zodhë e Sali Berisha e ki 10 herë ma zërë së 19. Se në qëse ka qenë një shqift komunista në 90-ën sot ki i ka një 4-5 klysh dhe ki ma zërë së 90-ën, po më nëvë zote e Sali Berisha e gjojnë më formulen që ta zhdukun e ta zhdukun se në qësë të zhduk, që ta shko me zhduk dy pyga, një pyk e marën dhe një pyk lëtë zëmbashën. Pra ka me hek dy faqësit e Shqipënisë. Pra Sali Berish në gëmë, se je manë zërë të nëndetën, po mëndohë e gjojnë formulen që t'i zhdukun, se na jena bo barë, me thjëllë, na ka hypë në shpinë gjërësura si dhe jo Amerika. Unë ju falenderoj dhe ju veqësin dhe ju mendimin të eshtu si që keni, këtu njërës një shprejnë hapur për atë që mendojnë, ishte telefonata fundit për ditë në sotme, ta një fëtër e gjindë të vazhdojme informacionet të tjera.